Gjithashtu në Fier qindra besimtarë ortodoks dhe qytetar kanë ndjekur mbrëmjen e djeshme të premten e madhe, procesionin e epitafit. Ceremonisë simbolike i kanë paraprirë tingujt e bandës frymore, ndërkohë që epitafi ka dalë në qytet në orën 19:30 nga kisha katedrale e Shën Gjergjit, i shoqëruar nga besimtarë të shumt të gjitha grupmoshave. Si kundër tradita e përditshme, epitafi ka përshkruar qendrën e qytetit të Fierit duke përcjell mesazhe paqeje, besimi, shpresë e ringjalljeje, për të rikthyer më pas sërish në kish i pritur nga besimtarë të shumt. E premtja e zezë shënon vdekjen e Jezus Krishtit në kryq, për të ringjallur mesnatën e të shtunës, kohë kur kulmojnë edhe kremtimet e pashkëve ortodokse.